Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Sot inshallah do ta komentojmë ajetin 29 të surës Kehf. Ku Allah subhanahu wa taala urdhon pejgamberin sallallahu alaihi wasallam që ta shfaq edhe ta shpall fjalën e vërtetë përpara edhe në fytyrë të atyre që tregohen arrogant edhe mendjemllaj ndaj të vërtetës. Dhe Allah subhanahu wa taala i thot: "Wa qulil haqqu min rabbikum." Thuaj, e vërteta është prej Zotit juaj. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Andaj kush dëshiron le të besoj dhe kush dëshiron le të mohoj. Inna a'tadna lidh-dhalimina naran ahata bihim suradiquha. Sot ne kemi përgatitur për keqbërësit mohues një zjarr që murët e tij i rrethojnë ata nga gjitha anët. Wa in yastaghithu bima'in yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh. Nëse kërkojnë ndihmë, atëherë atyre do t'ju jepet me pi ujë i cili është sikur xehe e shkrirë dhe që i përcëllon fytyrat. Bi'sa ash-sharabu wa sa'at murtafaqa. Sa pije e keqe është kjo dhe sa e shëmtuar është vendbanimi i tyre. Pra Allah subhanahu wa taala këtu urdhon pejgamberin sallallahu alaihi wasallam që t'ju thot atyre cilët janë apo zemrat e tyre janë mos përfillse ndaj përmendjes të Allahut subhanahu wa taala dhe që shkojnë pas dëshirave dhe tekave të tyre, dhe cilët në çështën e tyre kanë të i kaluar çdo kufi, t'ju thot që kjo me cilën ka marrë on prej Zotit juaj, pra çështjet e besimit, Kur'ani e kështu me radhë, kjo është e vërteta në cilën nuk ka kurfar dyshime dhe nuk ka kurfar me dyshje. Pra Allah subhanahu wa taala urdhon pejgamberin që ju shpall njerëzve me tregu që është sqaruar udhëzimi prej devimit. Pra është bërë qartë e vërteta prej të pavërtetës. Janë sqaruar veprat edhe cilësitë e atyre që do të jenë të lumtur dhe veprat dhe cilësitë e atyre që do të jenë të mjeruar në këtë botë dhe në botën tjetër. Pra Allah subhanahu wa taala i tregon për njerëzve që këtë këto do t'i sqarojë përmes gjuhës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj kur kjo bëhet e qartë, atëherë nuk mbetet asnjë dyshim rreth të vërtetës. Po ashtu kuptimi i këtij ajeti al-haqqu min rabbikum, e vërteta është prej Zotit juaj, është që e vërteta janë vetëm prej Allahut subhanahu wa taala. Prandaj njeriu nuk i lejohet me kërkuar të vërtetën prej dikujt tjetër apo prej një rrugë tjetër veçse prej rrugës cilën e ka ligjësuar Allahu subhanahu wa taala në Kur'an edhe në Sunet. Nga sa e vërteta nuk mund të arrihet dikun tjetër apo prej dikujt tjetër. Pra Allah subhanahu wa taala i takon edhe i përket suksesi. Pra jep kujt dëshiron sukses me udhëzu, kurse tjetrin do thotë e lën pa sukses edhe pa inspirim. Po ndorën e Allah subhanahu wa taala është udhëzimi dhe devimi. Prandaj Allah uzon kënd dëshiron dhe devion apo e lën në humbje e shmang prej të vërtetës atë që dëshiron, dhe kështu bëhet prej jo besimtarëve. Dhe për kësaj e kuptojnë se Allah subhanahu wa taala e jep udhëzimin dhe të vërtetën kujt dëshiron sipas vullnetit të tij, dhe sa është njeriu i dopt. Pra njeriu do thotë pa i për ullun, ose njeri i cili do thonë nuk ka pozitë në mesin e njerëzve, është i dopt, do thonë pa kurfar pozitë. Në anën tjetër Allah subhanahu wa taala e privon kënd dëshiron për udhëzimet, nëse ai është i fortë, i fuqishëm apo i pasur apo njeri autoritativ e kështu me radhë. Pra për kësaj kuptojnë apo që feja vërtet është feja islame që ka ardhur pra përmes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kjo është feja hak, do thonë e vërtet, pavarësisht a besojnë njerëz apo nuk besojnë. Prandaj Allah subhanahu wa taala pason e vazhdon thotë: "Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur." Prandaj kush dëshiron le të besoj dhe kush dëshiron le të mohoj, le të bëj kufër. Pra njerëzve nuk ju mbetet rrugë tjetër, veçse me ndjek njërin prej këtyre dy rrugëve. Dhe kjo që sa më lart është varësisht të suksesit edhe inspirimit që Allah subhanahu wa taala jep robit. Apo do thonë tjetri që nuk jep këtë sukses apo këtë inspirim. Mirë po na duhet ta dimë që Allah subhanahu wa taala po çdo njeriu ja ka dhënë dëshirën dhe vullnetin e lirë, por mesela sa ai ka mundësi me besu apo me mohu, me zgjedh, pra me besu apo me mohu, me zgjedh të mirën apo me zgjedh të keqen.
Prandaj kushdo që beson, Allah subhanahu wa taala pra i ka dhënë sukses me zgjedh rrugën e saktë dhe drejtë, edhe kushdo që mohon, pasi që është ngritur argumenti kundër tij, ai do të llogaritet pe keqbërësve, prej mohuesve, dhe askënd Allahu subhanahu wa taala nuk e detyron që të besoj apo të mohoj. Prandaj Allah subhanahu wa taala, siç e dim, ka thënë la ikraha fi din, nuk ka detyrim në fe. Pse? Thot ka të bejën e rushdu min el vej. Nga se është e bërë e qartë, është më e vërteta për të pavërtetës. është qaru e vërteta për të kotës. Ajo që është më rëndësi ta kuptojmë për këtij ajeti, është se kur Allah thot fa men sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, kush dëshiron le të besojë, kush dëshiron le të mohojë, këto nuk kemi, do thonë për këtij ajeti nuk kuptohet që njerëz janë të lirë me zgjedhje cilën do për këtyre dy çështjeve, po imanin apo mohimin. Pra Allah nuk ju ka dhënë leje që ata me zgjedhin njërin prej këtyre. Mirë po, në këtë ajet kemi kërcënim tashpër edhe friksim të madh prej Allahut subhanahu taala. Po ai i cili e zgjedh kufrin, pasi që është bërë e qartë, pra është sqaruar komplet në mënyrë të plotë e vërteta, Allah subhanahu taala kërcënon që ata do ta pret pra një dënim i ashpër. Kjo është ngjajshëm sikur kur dikush i thot për njerëzve, po tjetrit, nëse e jetu ke thonë vërtetën, atëherë veproja. Po është një lloj kërcënimi. Ngjajshëm me këto kemi ajetin 14 surën Fussilat ku Allah thot i'malu ma shi'tum, veprani çfarë dëshironi. Pra në këtë mënyrë kanë interpretuar dhe kanë komentuar këtë ajet dietarët e tefsirit. Po për dietarët hershëm edhe të mëvonshëm. Për tyre është mufesiri i njohur Ibn Zeidi, Allahu mëshiroft, i cili kur e komenton këtë ajet, edhe ajetin surën Fussilat thot hadha kulluhu wa'idun laysa musana'atan wala murashatun wala tafwidun. Këto ajete janë kërcënim prej Allahut. Këto nuk kemi, këto ajete nuk kuptohet që Allahu subhanahu taala po jap mundësinë njeriu të zgjedhë cilëndën, besimin apo mosbesimin. Po nuk është kjo që Allahu subhanahu taala në këtë formë po tregon një lloj lajkatimi apo po kërkon një lloj favori për njerëzve. Ngjashëm me këtë komentim ka ardhur për mujahidit. Allah më shëroh që pra siç e dim ka qenë zonsi Ibn Abbasit, i cili ka thonë wa'idun min Allah fa laysa bi mu'jizi. Kjo është kërcënim prej Allahut. Allah po don me tregu që njerëz nuk mundën me ik pra dëshirës edhe vullnetit të Allahut subhanahu taala dhe dënimit të tij. E për Ibn Abbasit radhiyallahu anhu ka ardhur një komentim tjetër. Do thotë që për emrat që janë përmendur në këtë ajet, po fillimisht pra i referohen Allahut subhanahu taala. Prandaj thotë men sha Allahu lahu al-iman aman. Po kush dëshiron le të besojë, sa qëllimi thotë për atë që dëshiron Allahu me besuaj do të besoj. Wa man sha'a lahu al-kufra kafara. E për atë që dëshiron Allahu të jetë për jo besimtarëve, ai do të mohojë dhe të jetë jo besimtar. Qësh ka thonë Allah subhanahu taala në shumë ajete wa ma tashauna illa an yasha. Jo nuk mund të dëshironi diçka vetëm pasi që Allah subhanahu taala ta dëshirojë atë gjë. Po do ta kuptojmë pra drejt këtë ajet, nga se shumica e gazetarëve, analistëve kështu më radhë në kohën tonë e marrin këtë ajet si argument që njeri është i lirë me zgjedh mes besimit edhe mohimit. Edhe ata sirsa në islam që i ftojnë njerëz drejt islamit, drejt në rrugën e Allahut subhanahu wa taala, kështu më radh, i thonë pse çfarë dëshironi me davetin e juaj se me thirrjen e juaj? Po pse ja u drejtoni njerëzve këtë davet kur Allah subhanahu wa taala i ka lënë të lirë njerëz me zgjedh çfarë dëshirojnë ata? Nëse dëshirojnë me besu, nëse dëshirojnë me mohu. Mirë, po çështja po më lart pra dietarët e mëdhtë të islamit edhe komentuest e Kur'anit, pra imamët e tefsirit kanë thonë që qëllimi me këtë ajet nuk është pra që njeriu më dhon liri zgjedhje për besimin e tij. Mirë po, këtë kontekst në këtë ajet është konteksti i kërcënimit edhe i friksimit. E cili është argumenti që na tregon se kjo ajet është kërcënim për njerëz. Kush do në na kallëzoj? Kjo ajet është në farë mënyrë është ata argumentojnë me këtë ajet, mirë po vetë ajeti është argument kundër tyre. Cili është prova se dëshmia për këta që po themi? Po, është vetë vazhdimi i ajetit.
Se Allahu subhanahu wa ta'ala po thot inna a'tadna lidh-dhalimina nara. Kush do let mohoj mirë po le ta di se ne për keqbërësit mohues kemi përgatitur zjarr. Pra çysh ka mundsi Allah më thon sipas kuptimit të këtyre, kush do let besoj, kush do të mohoj, kurse pasaj më herë pasoj po e kërcënon mohuesin, ai që bën jo besimtar se un kam përgatitur për ty zjarr. Pra kam përgatitur xhehenamin si dënim për ty. Prandaj Allah subhanahu wa taala po thotë se kush do që është dhalimun, pra që janë këto përfshirën i dhujtarët, pra që i bojnë shirk Allahu subhanahu wa taala dhe që kanë dalë prej rrugës të vërtetë, dhe përfshihet çdo mohues, çdo jo besimtar që e mohon Allahun, të dërguarin e tij dhe librin e Allahut subhanahu wa taala. Pra këta janë dhalimun, janë të padrejtë, janë keqbërës. Prandaj nëse dikush pyet a ka mundësi që kufri pra mohimi të quhet padrejtësi, përgjigjja është se gjithsesi, nga se vetë Allahu subhanahu wa taala në surën Bekara, në ajetin 254 thotë wal kafiruna humudh dhalimun. Jo besimtarët janë të padrejtë. Po nuk ka padrejtësi më të madhe se sa ai që e mohon Allahun, apo ai i cili i shoshon Allahu subhanahu wa taala diçka në adhurim, po i bën shirk Allahu subhanahu wa taala, kurse Allah është ai i cili e ka krijuar, Allah është ai i cili vazhdimisht e furnizon e kështu me radhë. Po ashtu në këtë ajet, përveç që Allah subhanahu wa taala po i kërcënon njerëz, edhe po i frikson që mos me mohu Allahun subhanahu wa taala edhe librin e tij dhe të dërguarin e tij, Allah përmes këtij ajeti don me shfaqë dhe me tregu edhe vetë mjaftueshmërinë e tij. Po që Allah subhanahu wa taala është i vetë mjaftueshëm, nuk ka nevojë për njerëz a besojnë ata apo mohojnë. Po ashtu edhe Allah subhanahu wa taala pra është i vetë mjaftueshëm sa i përket ndihmës dhe triumfit që afron të dërguarit e tij. Po nuk ka nevojë që dikush më ndihmu pra të dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam prej mohuesve. Kush do të besoj, kush do të mohoj. Pra vërteta, në feja Allah subhanahu wa taala është e vërteta, pavarësisht pra jo e ndihmoni apo nuk e ndihmoni këtë fe. Pavarësisht a besoni apo mohoni. Pavarësisht a hyni në këtë fe apo do thotë largoheni prej saj, kjo pra nuk e dëmton fare Allahun subhanahu wa taala. Sidoqoftë pra Allah subhanahu wa taala çfarë po më lart po na tregon se ata që e zgjedhin mohimin edhe mosbesimin, ata do të kenë në përfundim, pra përfundimi i tyre do të jetë humbja, dënimi, edhe Allah ka përgatitur për ta zjarr. Kurse ata që besojnë, përfundimi i tyre do të jetë mirësia, hajri, shpërblimi, edhe çdo gjë që Allah subhanahu wa taala ka përshkruar në Kur'an për shpërblimin dhe çonta që ka përgatitur për ta, për ata që adhurojnë Allahun në xhenet. Cila është po përshkrimi i këtij zjarri që Allah subhanahu wa taala ka përgatitur për mohuesit. Allah po thotë naran ahata bihim suradiquha. Është zjarr i cili murët e tij i rrethojnë ata nga gjitha anët. Fjala suradiq në gjuhën arabe është për qëllim çdo gjë që rrethon diçka. Por me këtë emër quhet muri rrethues apo çadra apo do thot çdo gjë që e përfshin një gjë tjetër. Po kjo fjalë përfshin kuptime të shumta, mirë po në esencë pra në origjinë tregon përfshirje apo rrethim. Po ky zjarri ka përfshirë dhe ka rrethuar ata nga gjitha anët në mënyrë të plotë. Edhe ata nuk kanë mundësi me ikë për këtë zjarr, as djathtë as majtas. Po nuk ka vrim apo çarje apo hapësirë ku ata mundën me dalë edhe me gjetë rrugë edhe me shpëtu për këtë zjarr. Është transmetuar edhe një hadith prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam te Tirmidhiu, mirë po dietarët kanë mosmajtime mes tyre se a është i saktë apo jo, ku thuhet që pejgamberi ka thonë li suradikin nar arba'u judur. Që kjo muri i rrethues që i rrethon këta banorët e zjarrit i ka 4 mure. Po në gjitha anët, nga 4 anët, thot kithfu kulli gjidarin mesirutu 40 sana. Trashësia e çdo muri është sa më udhtu 40 vite. Po ata nuk kanë kryesësi mundësi me dalë prej këtij zjarri. A disa dietarë kanë thënë për qëllim me suradik është ai tymi që e dërgon Allah, pro tymi i zjarrit xhehenamit që Allah e dërgon i rrethon banorët e zjarrit nga gjitha anët. Dhe që Allah subhanahu wa taala ka përmend këtë tym në surën Mursalat, ku Allah subhanahu wa taala thotë intaliku ila dhillin dhi thalathi shu'ab. Shkoni te një hije e cila ka 3 kolona. Po qëllimi është 3 kolona të tymit, zjarrit i cili i rrethon nga gjitha anët.
Mirë po kjo hije nuk I freskon ata. Prandaj Allah thotë la dhalil wa la yughni min al-lahab. Nuk ka freskinë atë hije. Si ka mundësi pra me pas freski pra në hijen e zjarrit të xhehenamit. Edhe nuk I shpëton ata prej zjarrit të përcjelluar. Po ashtu Allah subhanahu wa taala kur e përshkruan këtë hije thotë wa dhillin min yahmum. Ata I pret një hije e cila pra është prej tymit, I cili është I zi. Yahmum është ai tymi I zi. Si do qoftë, domethënë prej këtij ajeti nëm kuptohet që suradi ka çdo gjë që I prishin banorët e zjarrit. Pra ai zjarri I cili rrethon nga gjitha anët, sikur çadër, apo edhe tymi që I përfshin ata. Pastaj Allah subhanahu wa taala vazhdon thotë wa in yastaghithu yughathu bima'in. Nëse ata kërkojnë ndihmë edhe diçka që I freskon ata për kësaj nxehtësie, atyre thotë do t'ju jepet me pi ujë, mirë po ky ujë është sikur se muhl. Pra Allah subhanahu wa taala po tregon që ky ujë është ujë wujuh. Po I përcellon apo I djeg ftyrat. Pra banorët e zjarrit I kap një etje e madhe, edhe kërkojnë prej Allahut subhanahu wa taala me ju dhon diçka me pi, por më u largu këtë etje kaq të madhe që I ka kaplu ata. Dhe Allahu subhanahu wa taala këtu nuk po tregon se ajo largohet atyre etja apo çfarë veprohet me ta, mirë po me etjen e tyre mirë po tregon që aty në jepet me pi ujë, I cili është sikur se xhehi shkrir që I djeg fytyrat. Pa dikush mundet me parashtru pyetjen këtu se çfarë ka lidhje uji me fytyrën ose fytyrat me ujin, me atë që e pen njeriu. Pra çështë do ta shohim më poshtë, ky ujë, pra banorët e zjarrit xhehenamit pasi që të hanë prej zekumit, që është një prej frutave apo pemëve të xhehenamit, I cili pra bin prej thellësisë të xhehenamit, ata I kap etje e madhe. Edhe kërkojnë pra që prej Allah subhanahu wa taala që më dhon diçka me pi që më largu këtë etje kaq të madhe, mirë po ky ujë për nxehtësisë të madhe që e ka, ende pa do hasi të afrojnë të fytyra atyre, ende pa fillu me pi, do të ju bjan lkura fytyrës. Jo bjan lkura e fytyrës. E çfarë është ky ujë kanë ardhur interpretime të ndryshme prej të komentuesve të Koranit. Pa prej Ibn Abbasit radiallahu anhu, I cili është thotë ky ujë është sigurisë vaji I cili është I ndotur. Pra vaji I ndotur do thotë I cili mbetet në fund ajo papastërtia e tij edhe që nxehet. Disa tjerë kanë thënë që ky ujë është qelbi edhe gjaku I zi që lëshojnë banorët e zjarrit xhehenamit. Prandaj disa komentues të Koranit kanë thënë që uji I zjarrit është I zi, vetë zjarri I xhehenamit është I zi, edhe pemt edhe frutat që janë në atë zjarri janë zeza, edhe banorët e zjarrit janë zi. Disa komentues ka thënë që muhl që ka ardhur këtë ajet janë gjitha ato metale që arrin kulmin e nxehtësisë ose shkrirjes tyre. Po kur shkrihen ato, cila është maksimumi I nxehtësisë që I shkrin ato, që është hekuri apo plumbi apo bakri kështu me radhë, pra që ato për me vlu do të arrin një temperaturë shumë të madhe. Prandaj edhe ky ujë pra ka këtë temperaturë kaq të madhe. Kjo pra thonë është muhl. Prandaj kjo ka ardhur prej Abdullah ibn Mesudit edhe Said ibn Jubairit, I cili ka thënë që muhl quhet çdo gjë I cili arrin maksimumin e nxehtësisë. Pa kur do të mushkri. E disa dietar kanë thënë që muhl quhet katrani, I cili pra vlon prej nxehtësisë të madhe, e disa tjerë kanë thënë muhl është helmi. Pra këto komentimet e kësaj fjale janë për afërta me njëri tjetrën edhe nuk e kundërshtojnë njëra tjetrën. Po muhl që kuptojmë është një gjë e shkrirë, e cila pastaj e arrin atë pikën e nxehtësisë për me vlu, ose është një gjë që është e ngurtë, mirë po që shkrihet për shkak të nxehtësisë së madhe dhe gjithashtu pra arrit maksimumin e nxehtësisë. Pra këto interpretime, komentimet së kësaj fjalën që u përmend këtë ajet pra fjalës muhl, që sa nuk e kundërshtojnë njëri tjetrën, mirë po gjitha tregojnë se vërtet uji që ju jepet me pi banorët zjarrit xhehenamit ka këto përshkrime kaq të merruese dhe kaq të shëmtuara, pra është uji I zi, është uji I Iran, do thot me pi, është uji I qelbër, edhe që e ka arrit, do thot maksimumin e nxehtësisë.
Hadithi që lexuam më lart që ka ardhur te Tirmidhiu vazhdon edhe për shkruan këtë ujë, mirë po që sa rreth atij hadithi ka mos pajtimi me zjetare që pra në atë hadith thuhet se pra ky ujë është sikurse akru zejt, pra sikurse çështja Ibn Abbasi thotë ajo ndërsira, ajo papastërtia ose ai vaji i papastër që mbetet kur nxehet shumë. Prandaj thotë fa idha qarrabahu ila wajhihi saqatat farwatu wajhihi fi. Kur të afron afër fytyrës tij thotë lkura e fytyrës bie mbi të. Po se do të shoh pra për shkakun që ky ujë është një gjë që e urrejnë edhe nuk e pëlqen shpirti i njeriu, pra as nuk dëshiron as me pa, aq është thotë edhe pamjen e ka të shëmtuar, po gjithashtu edhe shijen e ka të shëmtuar, nga se siç e përshkruan Allahu subhanahu wa taala surin Ibrahim, thotë wa yusqa min ma'in sadidin yatajarruhu wa la yakadu yusighuhu. Thotë atyre ju jepet me pi ujë i qelbur. Po çu është në disa për interpretime më lart që ky ujë po pi përshkrimet e tij është që është edhe i qelbur, po është një gjë që kur e sheh njeriu urrejnë edhe nuk e pëlqen. Po shumë i shëmtuar, po gjithashtu edhe shijen e ka shumë tron. Nga se Allah subhanahu wa taala thotë yatajarruhu, ai provon me pi, mirë po nuk ka mundësi me gëlltit ato. Kjo këtë ishte dohon përshkrimi këtij uji kur ata i afrohen me pi. E si është do thotë gjendja e tij pasi që të pinë ato. Pra Allahu subhanahu wa taala tregon thotë se ata pasi që të pinë këtë ujë, pasi që të kalojnë në barqet e tyre, atëherë ai ujë ja u copton gjitha zorët e tyre. Pra Allahu subhanahu wa taala në surën Muhammed thotë wasuqu ma'an hamiman faqatta'a am'a'ahum. Atyre do t'i jepet me pi ujë të vluar, i cili ja u copton zorët e tyre. Po ashtu thotë yusharu bihi ma fi butunihim wal julud. Walahum maqamu min hadid, ata ky ujë pra do t'ja coptoj, do t'ja shkrikejt atë që e kanë në barqet e tyre edhe lkurat e tyre, edhe për ta do të ketë si dënim pra çekiça që janë prej hekurit. Thotë kjo tregon se vërtet banorët e zjarrit do të përjetojnë një dhimbje shumë të madhe pasi që ta pinë këtë ujë. Pa ka dhimbje më të madhe se sa dikujt që do thotë i coptohen zorët prej brenda tina. Mirë po megjithë këtë momente që këto zorë copton ato prap kthehen në gjendjen e tyre normale. Po kështu është dënimi në zjarr, Allahu na ruaj prej dënimit në zjarr xhehenamit. Siç ndodh edhe me lkurat. Ku Allah subhanahu wa taala thot në surën Nisa, kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'adab. Sa që atyre ju djegën, ju përcëllojnë lkurat, na ja ndrrojnë ato me lkura të reja që ata ta shejojnë më shumë dënimin e Allahut. Kështu pra tregohet kjo tregon se sa i fuqishëm është Allahu subhanahu wa taala. Po në moment kur këto zorë coptohen, Allah subhanahu wa taala i kthen në çast pra në gjendjen e tyre të mëparshme normale. Ashtu sikurse edhe lkurat pra njëjtë veprohet edhe me zorët e tyre. Edhe pra dim që prej kësaj nuk e shpëton njeriu veç se Allahu subhanahu wa taala. Kështu që njeriu pra besimtari do të mbështetet te Allahut, edhe ta lutoj Allahun subhanahu wa taala, ai që i mbështetet Allahut, Allah i mjafton edhe ta mbrojë prej poshtrimit këtë botë edhe në botën tjetër. Ai që largohet prej Allahut, atër Allahu subhanahu wa taala, siç e kemi parë pra në ajetin para kësaj ajetin 27 thotë walan tajida min dunillahi multahada. Ti nuk do gjesh strehë dhe mbrojtje përveç se te Allahu subhanahu wa taala. Said ibn Jubair një prej komentuesve të Kuranit, po prej komentuesve të hershëm të Kuranit, Allahu mëshiroft, kur e komenton këtë ajet thotë kur banorët e zjarrit pra i ka plan uri e madhe, atyre i jepet me hangër prej zekumit, pemës së zekumit. Sa do kur hajnë prej kësaj pemë, ju bjen lkura e fytyrës në tokë. Prandaj thotë sikur dikush të kalon te afër tyre dhe të shehte lkurat e fytyra në tokë, do t'i njehte secilin prej tyre. Pra që kjo është lkura e filanit. Pastaj thotë atyre do t'i jepet, pra do t'i bëhet të përjetojnë një etje të madhe, edhe kërkojnë pra që shepon prej ete që të pinë diçka ose të freskohen me diçka, e pasaj thot ju jepet ky ujë i cili është sikurse xhehi shkrir, i cili pra e ka arrit maksimumin e nxehtësisë, e thot kur i afrohen pra me këtij uji, qysh e po më lart tash ju djeget edhe mishi që ka mbet. Pra më herët ju bjen lkura, këtyre do thot tash ju djeget mishi i cili ka mbet pa lkurë,
Edhe kur ju përcëllohet ajo djegja, do thotë i bie edhe mishi prej fytyrave tyre në tokë. Prandaj Allahu subhanahu wa taala, pasi që po e përshkruan këtë ujë me këto cilësi kaq të tmerruese dhe të shëmtuara, po thotë bi'sa sharabu. Sa pije e keqe është kjo. Sa pije shëmtuar dhe tmerruese është kjo. Po cila është kjo pije? Pra, edhe pse në ajet nuk u përmend, mirë po nën kuptohet, pra sa pije e keqe është ky ujë, që ata shpresojnë që përmes saj kanë me shujt etjen e tyre, ose kanë me largu këtë nxehtësi që i ka kaplu, edhe do thotë me largu këtë dënim, mirë po ajo shton edhe më shumë dënimin. Ajo shton edhe më shumë dëshkimin e Allahut subhanahu wa taala. Wa sa'at murtafaqa, edhe sa vend banim i keq është zjarri i xhehenamit. Pra ngjaj shumë sikur se besa është edhe sa vend banim i keq edhe i shëmtuar, elhamdullah është zjarri. Realisht, domethënë fjala murtafaqa në gjuhën arabe pra në origjinë është prej një gjë ku njeriu mbështetet për me gjetë rahati. Pra murtafaqa ka kuptimin muttaka. Pra një gjë ku njeriu mbështetet pasi që u lodh për mu ndje më rahat edhe më komod. Prandaj kjo murtafaqa mundet me kanë në vend ku njeriu gjen rahati që është i mirë, edhe i bukur që është xheneti. Por kena më pa në jetën që vjen mos sajna. Allah subhanahu wa taala përshkruan do të xhenetin thot wa hasunat murtafaqa. Xheneti është një vend i mirë i mrekullueshëm, një vend banim ku njeriu gjen të thotë atë rahatinë dhe komoditetin e plot. Kurse për zjarrin po thotë wasa'at murtafaqa. Sa vend banim i keq ose vend i keq është ku njeriu shpreson që aty do ta gjej rahatinë. Mirë po, pra na e dim që në zjarr nuk ka rahati. Eri nuk rahatohet kur. Prandaj disa dietar kanë thënë qëllimi i këtij ajeti është se Allah përmes saj na dëshiron më tallë dhe më përqesh me jo besimtarët ose me banorët e zjarrit. Pra, ky ajet nuk flet në realitet ashtu siç është. Mirë po Allah do thotë përqeshet edhe tallet me ta. E pri komentuesve të tjerë Kuranit kanë ardhur dhe komentime ndryshme që murtafaqa është kuptimi vend tubim. Sa vend tubim i keq është xhehenami ku njerëzit do të tubohen edhe do të dënohen aty. E prej Ibn Abbas dhe tjerë ka ardhur pra që është për qëllim vend banimi apo vend qëndrimi dhe vend strehimi i xhehenamit. Po sa vend strehimi dhe vend banimi keq është ai. Po këto komentime janë për afërt ose kuptimi i tyre është i për afërt. Pra Allahu subhanahu wa taala përmes saj po don me tregu ose me nënçmuar dhe me tregu se sa shëmtuar dhe keqe është gjendja e banorëve të zjarrit edhe vetë zjarrit. Po është vërtet ai një vend banim, vend strehim dhe vend qëndrim shumë i keq. Edhe është një vend shumë i keq nëse njeriu do thotë mendon se aty do gjej rahati ose do gjej komoditet. Nga se nuk ka aty pra rahati, aty ka dënim të madh, tashpër, të vështirë edhe që është i vazhdueshëm, pa i pandërprerë në pafundësi. Prandaj banorët e zjarrit të xhenemit e humbin çdo shpresë që ndonjë ditë sa do pak do t'ju lehtësohet dënimi i zjarrit të xhenemit. Pra humbin çdo shpresë që do të ketë hajër dhe mirësi në atë vend. Edhe humbin çdo shpresë do thotë prej që Allah subhanahu wa taala do t'i mëshirojë, do t'i nxjerrë për atë. Qysh nga se Allahu subhanahu wa taala pra i harron ata, pra kuptimi është i lën në dënim ashtu siç e kanë harruar ata vetë Allahu subhanahu wa taala në jetën e kësaj bote, edhe nuk e kanë përmendur, edhe nuk i kanë adhuruar, qysh ka qenë pra çështë e përshkruan Allahu gjendjen e tyre në ajetin pararendës që e kemi shpjeguar në dersën e kaluar. Prandaj Allah subhanahu wa taala thot në surën Furqan innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Vërtet zjarri i xhehenamit është një vend banim dhe vend qëndrim shumë i keq. Pra peshom se si ky ajet po na përshkruan neve se çfarë dënimi i madh dhe i ashpër do t'ju zbres ose do t'i godas po keqbërësit mohus në zjarr të xhehenamit. Pra po na jep një përshkrim që vërtet pi tmerrit edhe për këtij përshkrimi edhe ndridhet trupi i besimtarit edhe zemrën e tij ka plan do thonë një frikë e madhe. Në fund dikuj mundet me lin pyetja, do thonë çysh ka mundësi që Allah subhanahu wa taala bot që kur ata kërkojnë ndihmë edhe freskim ose diçka më i dhon me pi, do t'ju jepet me pi, pra do t'ju ndihmohet në farë mënyre me këtë ujë, kurse peshom që ky ujë, pra i cili është sikur se xehja e shkrir, është për dënimeve më të tashmëra që i jepet, do thotë banorët e zjarrit të xhehenamit. Përgjigjja për këtë është se kjo është pi formave ose mënyrave
të gjuhës arabe ose të shprehurit në gjuhën arabe. Edhe në këtë që dim, pra Kurani ka zbritur në këtë gjuhë, prandaj edhe përdor këto metoda ose këto forma. E kanë ardhur, do thot, edhe në poezinë e gjuhës arabe diçka e ngjashme me këto. Që ka ardhur për shembull në poezinë apo vargun poetik prej poetit njohur Amr ibn Ma'di Karib, i cili thot wa khaylun qad dalafat laha bi khaylin tahiyatu bainihim darbun wa waji'un. Pra e përshkruan një betejë që ka ndodhur, thot kuajt po ju kanë afruar njëri tjetrit ngadalë. Po qëllimi është që shafrohen kuajt, do thot ato dy taborët e betejë njëri afër tjetrit për ngadalë. Edhe përshëndetja mes tyre ka qenë goditje e dhëmshme. Po qëllimi është që nuk ka pas përshëndetje mes tyre veç se kjo goditje e dhëmshme. Prandaj edhe për këta keqbërësit mohues në zjarrin e xhehenamit nuk ka ndihmë tjetër veç se ky ujë i cili është sikur se xehja e shkrirë. Prandaj peksojna kuptojna që të përbanorët e zjarrit të xhehenamit nuk ka ndihmë, nuk ka freski, nuk ka shpëtim për ta në asnjë moment edhe në asnjë çast. Inshallah në dersën e ardhshëm vazhdojmë dhe shpjegojmë edhe ajetin e radhës Allahu a'lam wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.